vjerem, është drejtori e shkollës, është zgjedhur, është përzgjedhur drejtori i shkollës, por mësimia është mirë me thonë që vjerem është është profesor i historisë ma shumë se 40 vjetë dhe ka qenë drejtor në derin 2008 në kur në se kom pas vjehër dhe kur u konë Nazmija si pëmënej drejtori i departamentit edhe e ko licensën për menaxhim në shkolla. Përzgjedhja e drejtorit të shkollës është bërë mbi baza edhe politike por edhe familjare. Përveç asaj do të ne kemi ngritur që kemi thonë që është edhe shkele ligjore. Përveç fakti për shkele ligjore, tare e dëshmoj dhët edhe vendimi i këshillit pavarur mbikëqyrës, ku ka marrë vendim dhe ka autorizuar kryetarin do që të ndërpres ose të anuloj vendimin e më parshëm të zgjedhjes së drejtorit dhe të përsërisë konkursin dhe të vazhdojmë me procedura tjera për përzgjedhjen e drejtorit të shkollës. Drejtori i cili është zgjedhur tash, i ka një 30 vjet përvojë pune në arsim, ka qenë drejtor edhe para se reja e ti me u bo kryesuese, ka qenë drejtor edhe një periudhë tjetër, dhe është një punëtor dhe nuk është një vend i ri i punës, mirë po është një pozitë të cilën e ka merituar mendoj. Përveç kësaj, dua të shtoj edhe këtë. Pikrisht që e pozitë e cila na akuzon tash e ka bo përzgjedhjen e drejtoreshës në kohën e mandatit vetë, e cilja ka qenë pa kualifikuar në momentin kërë zgjedh. Me thonë drejten opozita si opozit, normalisht që aja e ka drejten e vetë kritika, po ka njëherë kërë bojnë kritika, pa janë për mdoket ma se janë të teje, për ta absolutisht reja si reja, aja e ka punën e vetën, e tash nuk mund më bu penge rejës, për shemë, pëse aja e ka një pozit dhe edhe unë e këmë pas drejtë si gjithë kandidatet tjerë me apliku dhe normalisht e kom një përvoj gjatë në arsim 35 vjetë gati që ja ka vlinë dhe është edhe kësaj herë që të aplikon për drejtër shkollë dhe kështu që kushtë të konkursit të kom plëcu dhe nuk di që farë shkele ligjore unë e kom bëllë gjatë.